fortul lumturii. Ne legim în sote me teu gili, digiam se pas, arestimi te sen Ioan Pagzorit, zotis koine Capernaum, gakonisi te predikoi de te thot, pedouni, se beriti breteria e perendis. Pedimi est, ni parakust i redesisem, ke zdoni erite per paroin e menir spriterore, dhe te pranoj hirin gje të mbërës të Kristit, por nevojitet edhe një vullneti vendosur në këtë gje. Vullneti mund të farketoj në menjirat e drysme, si që në meson jeta, i dherimet e shumëta dhe problemet pas gjidje, janë ato që në detyrojnë të vim në vete. Duhet të kujtojmë, se si ungjillori e kion zgjimin e spirtit në rastin e djalit, plank prises, erdi në vete në thuet në ugil. Pra kur geti veten e ti dhe erdi në vet, atëherë drisoj mendje, drisoj predispozit, drisoj rrugë. Mori rruga në këthimit të kati, prega iste larguar me ndesiren e ti. Zdo një rrit jetën, ki ka dje vijar nga rruga e drejt, pedohjet dhe cilirohet. Ki drisim shpetues, nuk ka asnjë vlerësim egoist për veten. Asnjë njeri ki bedohet nuk kërkon të duar trokitet prej nerzve të tjerë, sepse u pendua. Dhe as nuk kërkon të ketë derët e veçanda, sepse erdin e vete. A i ki bedohet, si jon i pari frytet e këthimit e ti. Këto janë lehtësimi shpirtëror, drejtësimi i mendjes, kthelëtesia e dërgjegjes. Por një këndrimi tillë në jeta ka edhe reflektime në anën sociale të saj dhe paskurohet në marrëdhëniet njerëzore. Për shembull, ligji nuk e gjykon në të njëjtën mënyrë kriminalin e papenduar dhe atë që pendohet. Në botën e re të breterisë së Perëndisë, hirja sigurohet me anat e pendimit, sepse përkisëm askus nuk e sti pastër nga dotja, edhe si kur të jetoj një ditë të vetme. Ciltërsia dhe pastërtia e dërgjegjes nda i Perëndis, njeri dasje dhe dashuria për njeriu të afer, janë parakuste themelore, ke bej zdo njeri i dërgjesëm për breterin e Perëndis, dhe këta shijojnë ta njën e vazdim. Perëndia e diata sere, esti dhemsur dhe me sirplot, pranon çdo të penduar në vendin e lavdis e ti të pa afruar, a i e fali kursarin bikriki, dhe këta të herë hinë e parajs të gjitha ta, ki me tërgengjet e pastër gjenë strehën e dashurin e ti të pa fundme, dhe në mesiren e ti të pa masë. Este qartë, se pendimi siguron hirën e breterin e kjeve. Pra, kur mendja, mendimi dhe zgjidhje tona, drisohen e mendyr të lirë, dhe restin se na u dhehekuri, ne prise dhe ne vdekje atëhere, ne si gjojmë breterin e kjeve. Po çfarë est breteria e kjeve? Est plotësimi i njeriut, est prania e gjallur e perëndjeriut Krist, që nuk është duke prisja dhe vdekja, por breteron drita e paperduesme e gjalljes. Njerëzit pendohen për shumë vepra të tyre gjatë jetës. Shpeser marrin mesime nga pesimet për të përbaluar vështirësitë e drisme të jetës e tyre të përkohshme. Por ajo që dëshirojnë në mënyra absolute, është dashuria. Dashuria e ka zanafilen nga Perëndia, lindin e grazdin e perurë, dhe kulmon në pesimin në kriki dhe në lavdin e ngjaljas. Leximi i sotëm i Ungjilit në trengon se Isu Kristi niste pratikoj pi Krist këtë realitet të ri. Bota i dhjata se vjetër e sikon dhe Perëndin si Perëndis të spagimit. Prania e Perëndis ishte spagimi i me katarave dhe deshkimi tyre. Kristi predikon breterin e Perëndis, a i njofton të gjithë, ke i dëgjojnë se dashuria, falja dhe njeridasja
janë realitet jetësor. Te gjithne jemi në kërkim të dashurisë, por tani është dashuria ajo që na kërkon. Pa llogaritur asnjë kosto, asnjë kufizim të natyrshëm, asnjë energji të çuditshme dhe të pakonceptueshme. Perëndia i pakohë dhe i panxënsëm, litin drevithle të judes. Krijuesi hinë kryese dhe dashuria e ti, që nuk mund të meret me mend, derdhet falas të knerzit. Këto gjarja janë troditese. Naftojnë të kemi gadismeri, mendjet e zgjuar dhe ciltesi me veten ton. Kenia jonë me e thellë, e skrijuar në këtë komunikimin dhe të protestohet nga dashuria e pafund dhe e thellë e perëndis ton. Prandaj, sa herë që njeriu e hedh post, humbet vërtetësin e ti dhe kërkon. E hedh post me urejtje, zmirje, krijelartësi, dëshirë për rebim, egoizm. E kërkon me pedim dashurin dhe mesiren e perëndis, me të cilin ai i pari në ka dasur. Ne i falem i perëndis e dashuris që i falë të gjitha me katët dhe fajet tona. Mi afton që ne të pedohemi. Pedim të të thot këndrim dinamik i jetës, që i karakterizohet nga desira e madhe për dashuri, të e cilën kur e gjen, e danë si dhurat bask me të tjerët. Viti i ri, gëzuesem dhe me optimizem e filojim, i japim dhe marim urimet, që të jeti bekuar viti i ri, por të mos arojim, urimet të t'i gjelin fjale pa kuptim, nëse nuk ekziston pendimi që na tha Kristi të gjithëve. Të rritur dhe të vegjel, të të bojim nga spirti jim zdo gjetë gjenestët, zdo gjemë katare. Gjenestrat janë atosjet, hilet, zilit, veprat e fsekta të janë largë, të mëngojnë rret të mëkatit, këtë dritsoj dieli i Kristit. Dhe kjo përpjekje duhet të jetë zdo ditë, jo vetëm një herë. Nuk tha Kristi pedohuni vetëm një herë, por pedohuni gjithmonë, pa pushim, vazhdimisht, me vendime dhe autokritike të përditshme, me refim të sigurt dhe të shpesh tek ati shpirtëror, me përpjekje të vazhdueshme, sepse viti i ri nuk jetet tek data, por ekziston në përvoja, dhe do të jetë i bekuar i gjithë viti, nëse shpirti fiton dhe një çdo ditë diçka të re, të rifitojnë një skalë më të lartë të lumturisë me hirin e Kristit, dhe t'i afrohet endret se përsosmërisë dhe sinderisë. Sa veprat e mira mund të mbëjmë, por nuk i bëjmë. A i kinehë dhe mund të bëjë diçka të mirë dhe nuk e bëjmë, thot apostulli Jakovi, vllai i Perëndisë, me katon da i Perëndisë. Valë, sa veprat e mira nuk i kemi bëjmë si të zduhet, ose i kemi bërë këtë dukemi të nërzit. Jeta jonë este zenë me makatin, dhe çdo ditë e saj në redon me djenjen e fajt da i Perëndis. Dhe pi Krist për këtë kemi nevoje, për pedim, fali dhe ripertërije të vendimeve tona, këtë jetojmë si pas vullnetit të Beretis. Pra daj dhe Zoti tha, pedohuni dhe përpikuni çdo orë dhe çdo ditë. Vlezër të mi, kus dhe e Kristin, nuk do të etë skur brenda e resire se mastrimit. Nuk do të fudoset në kenien e ti të eresuar dhe në tërgjegjen e ti të trazhuar, por me u dhe hekes dritën e Kristit, do të di se përse jeton, kus është destinacioni i ti me i lartë, si do të behet birë i denje e Perëndis dhe vla i dasur i Kristit. Këtë dritë e Kristit, predikimin e ti të pacmuesen, leta kemi drejtues dhe gëzim të jetëson, të jetës e tasme dhe të ardhshme, e madhe dhe e pacmuar është dhurata e Perëndis. Kinjoham rrugën e shpëtimit, leta ecim të sigurt dhe të sakt deri në fund, leta insistojmë me guxim në përpjekjen e mirë, kita ecim nga fitoria në fitore, e të marim nga Zoti çmimin e fituesit, brenda në kis dhe të bashkuar me Kristin, do të senderohemi me anat e hirit hinor dhe bekimin të ti, dhe do të trasegojnë parajsën e breterisa kjelore. Amin.